që të më të rëndësishme. Në një plan imediat të përdiqim është përballimi i pandemisë, pasi çështja e shëndetit dhe jetës së fetarëve është çështja më kryesore dhe më e rëndësishme. Dhe në një plan edhe afatshkurtë, por edhe shumë afatgjatë, është mbarvajtja e zgjedhjeve të 25 prillit, që nuk janë vetëm një kryekusht për çeljen e negociatave midis Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian, por sikurse kam thënë më parë, janë një domosdoshmëri për të rivendosur plotësisht në funksion sistemin demokratik dhe kushtetues në vend, për të rikthyer shtetin e së drejtës dhe për të garantuar realizimin praktik dhe të përditshëm të lirive dhe drejtave të qytetarëve tanë sipas kushtetutës së Republikës së Shqipërisë. Dhe në këtë drejtim, padyshim që mbeten shumë sfida përpara. Është e rëndësishme gjithashtu të vlerësojmë rëndësinë e pjesëmarrjes së gjithë qytetarëve shqiptar në 25 prill, pasi gjithë Europa pret me shumë vëmendje mbarvajtjen e këtyre zgjedhjeve për të marrë vendimin e arshëm për çeljen e mundshme të negociatave. E dim që zgjedhjet sipas standardeve dosjeve të Shijakut dhe të Dibrës kanë mbajtur peng integrimin evropian të vendit deri tani, gjithashtu dhe mos ndëshkimi dhe mos hetimi i krimeve elektorale të ndodhura dhe të denoncuara në mënyrë të shpejtë dhe në mënyrë proaktive dhe të plot, por ndërkohë jam plotësisht i bindur se të gjithë e kanë kuptuar rëndësinë që ka vërgjësimi i çdo qytetari se vota e tij është fuqia e tij e vërtet në demokraci, dhe këtë fuqi duhet ta respektoj dhe këtë fuqi duhet ta tregoj, dhe jam i bindur të ta tregojnë të gjithë në 25 prill. Me atë duhet t'ju lëmë shumë kohë juve për të bërë ato pyetje që keni më merak, kështu që fjalën keni ju. Zotë President, Vladimir Muçaj, News Arbare Dikal, një kosisht të depretarë në vizetarët të qarë për tjerë. Në rrënë para se të bëjë pyetjen, të shpej një